Zoti Bexheti, me qënëse partit shqiptare në Preshev garojnë me disa lista zgjedhore, në Bujanos me disa lista zgjedhore, e të tjerë, me qënëse nisa me përplasjen me retorikën e vetë kandidatëve shqiptare apo partive shqiptare, që më shumë po duket se po bëjmë fushat kundër njëri tjetëri se sa të gjithë bashkë kundër Serbisë, më bëri përshtypje që gjatë fjalimit që mbajti në një tubim zonja Ardila Sinani, që është kandidate në këtë zgjedhje por njëkohësisht edhe këshilltare politike për çështje rajonale të Zotit Kurti, ju drejtua Albin Kurti si kryeministër i shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Si e shihni këtë shprehje të përdorur nga zonja Sinani kur ju referua Zotit Kurti? E nderuar, Albin Kurti është kryetar i lëvizjes vetëvendosje dhe ai në prioritet ka më shumë aspiratat, programin dhe interesin e lëvizjes vetëvendosje se sa interesin e Kosovës. Me lejon të bëj di konstatime. Ai kërkoi mandat absolut dhe mbështetje absolute të qytetarëve apo votuesve të Kosovës. Dhe Kosova e mbështeti si asnjë lider tjetër me krejt dhe drejt, me mbi 50% për të shtyr kauzat e tij. Mas 3 vite gjithë qeverisë të Zotit Kurti, Kosova është në sankcione, është një izolim. Zoti Kurti ka refuzuar edhe ofertën bujare të qeverisë shqiptare. Kush merr vesh nga ABC-ja e diplomacisë ka kuptuar propozimi qeverisë shqiptare apo thon troç i Zotit Rama për Kurtin ishte më shumë një dokument i propozuar nga miqtë e Kosovës, nga alatët perëndimor që kishin sponsoruar Kosovën, dhe Zoti Kurti edhe këtë ofertë e refuzoi. Pra ai mendon se ja del vetë, krejt dhe drejt, pa ndihmën askujt, përballë perëndimit dhe përballë Serbisë. Unë jam i shqetësuar që një politikë e tillë kosovare do të çojë vendin në një izolim më të thellë dhe nuk ja del dot ai. Pra, t'i kthemi Preshevës. Të gjithë shqiptarët e Luginës, të gjithë ato lista, duhet të ishin bashkë, natyrisht duke ruajtur subjektivitetin politik të tyre, por të bashkuar mund të maksimalizojnë numrin e këshilltarëve komunal, mund të zgjedhin kryebashkiak të tyre, pa votën e minoritetit sërb që jeton ambientin e përzier shqiptarë sërb, dhe mund të shtin kauzat e tyre dhe agjendat e tyre programore. Unë gjikoj se leadershipi lokal i Preshevës më shumë duhet të lëvizë drejtim Beogradit. Kur të them drejtim të Beogradit, nuk them që të bëhet vazal apo puthador i qeverisë së Serbisë, por të trokas në dyert e zyrtarëve europian, të Komisionit Europian, të flas për hallet e tyre, të kërkojë projektet e tyre, dhe të ngrisë shqetësimit e tyre lokale që i ka me qeverinë sërbe apo me zyret rajonale të qeverisë sërbe në Nishë. Vetëm kështu ata zgjidhin probleme. Nëse mendojnë se në përmet Grikës Pushkës, si që u frufole në vesh, Zoti Kurti ta dinë se e mësë i sigurt, e ripërsëri se e mësë i sigurt, që Zoti Kurti e ka shumë gabim dhe ju bën dam të pari parushëm interesave lokale të shqiptarëve të Luginës.